Dashi. Për të ndërtuar një jetë sa më të mirë duhet të reflektoni para se të veproni. Ju tashmë e keni kuptuar këtë gjë dhe do e vini në zbatim. Komunikimin do e keni thelbësor. Nëse jeni në një lidhje do kaloni një ditë shumë të qetë. Do i merrni gjërat si t'ju vijnë pa menduar aspak për të nesërmen. Ju beqarët do keni plot mundësi të takoni persona interesantë të cilët shumë shpejt do t'ju bëhen mjaft të afërt. Në punë do jeni shumë ambiciozë dhe të motivuar. Çështjet financiare do i lini në dorë të fatit dhe ky do të jetë një gabim i madh. Po shpenzuat shuma marramendëse pa u kujdesur, një ditë do të keni vështirësi. Demi. Gjatë gjithë kësaj dite do mundoheni si e si të krijoni një klimë sa më të ngrohtë e me pak përpjekje do t'ia dilni mbanë. Për ju që keni një lidhje do të jetë një ditë mjaft intensive dhe plot hare. Çdo moment do të jetë i veçantë e emocionet do të jenë të njëpasnjëshme. Nëse jeni beqar duhet ta largoni sa më parë turpin nëse doni të filloni sa më parë një lidhje. Në punë do keni shumë ambicie e kjo do t'ju shtyjë të provoni sfida të reja. Me financat do merrni më shumë se kurrë më parë. Do flisni me specialistët dhe do ndiqni me përpikmëri të gjitha udhëzimet që ata do t'ju japin. Binjakët. Ritmi do përshpejtohet sot e do t'ju duhet të dyfishoni përpjekjet për t'ia dalë mbanë. Nëse keni një lidhje, marrëdhënia juaj në çift do thellohet edhe më shumë. Do i shprehni edhe më hapur ndjenjat tuaja e marrëdhënia mes jush do mbetet e mirë. Ju beqarët do jeni më joshës se kurrë dhe do arrini të bëni për vete atë që keni pëlqyer prej disa javësh. Në punë do filloni projekte të rëndësishme dhe mjaft fitimprurëse. Mos e ndalni veten për asnjë çast dhe bëni atë që do t'ju duket më e logjikshme. Financat do mbeten delikate. Mos kryeni asnjë shpenzim të pamenduar sepse gjendja mund t'ju dalë jashtë kontrollit në çdo moment. Gaforrja. Çdo gjë do të jetë e ndërlikuar sot, kështu që duhet të veproni përherë me shumë kujdes në mënyrë që të shmangni problemet serioze. Nëse keni një lidhje, do t'ju lindin shumë keqkuptime mes jush dhe atij që keni në krah të cilat mezi do t'i sqaroni. Tregohuni sa më të kujdesshëm dhe toleroni. Nëse jeni beqar, më në fund do e gjeni princin tuaj të kaltër, i cili do t'jua ndryshojë përgjithmonë jetën. Në punë do jeni dinamikë dhe nuk do ndaleni derisa të merrni atë që dëshironi. Në planin financiar mos e lini për nesër rregullimin e disa çështjeve, sepse do e keni probleme të njëpasnjëshme. Luani, sot do jeni më të kthjellët me çdo gjë dhe nuk keni për të pasur aspak probleme. Jeta juaj në çift do ndikohet pozitivisht nga yjet dhe kjo do të jetë perfekte. Nëse merreni vesh më së miri me partnerin dhe do i zgjidhni edhe disa telashe të vjetra. Për ju beqarët do të jetë një ditë premtuese. Duhet në çdo moment t'i bëni sytë katër në mënyrë që të kapni mundësitë më të mira. Në punë do jeni shumë të qartë për hapat që duhet të hidhni dhe duhet t'i sfidoni të gjithë kolegët nëse do t'ju duhet. Në planin financiar ndikimi i yjeve do të jetë kontradiktor dhe mund të lindin probleme të njëpasnjëshme. Virgjëresha, gjatë kësaj dite do e dini se çfarë do doni dhe do e keni pak të vështirë të shpreheni. Humori do t'ju ndryshojë shpesh ju të dashuruarve dhe mund të keni edhe debate me partnerin. Vendimet e rëndësishme duhet t'i shtyni sa më shumë sepse sot nuk është momenti i përshtatshëm. Nëse jeni beqar, nuk duhet të nguroni të dilni me personat që ju pëlqejnë, duke menduar se çfarë do të thonë të tjerët. Në fund të fundit është jeta juaj. Në punë, mundi i kohëve të fundit do të japë frytet e veta. Keni për t'u ndier më së miri dhe madje do përfitoni edhe ngritje në detyrë. Në planin financiar do jeni me shumë fat dhe gjendja do të jetë e mirë. Peshorja. Bashkëpunimi, harmonia dhe përkujdesja reciproke do të jenë fjalët kyçe të kësaj dite. Për ju që jeni në një lidhje, gjithçka do ecë për bukuri. Do ndiheni shpesh sikur jeni mbi re dhe nuk do doni të rivendosni këmbët në tokë. Nëse jeni beqar, duhet të jeni më të rezervuar dhe nuk duhet të hidhni asnjë hap pa qenë të sigurt. Në fakt, sot mund të bëni edhe disa gabime të pafalshme. Në punë duhet të ruani vetëkontrollin në mënyrë që gjërat t'ju ecin si duhet. Po të veproni edhe me më shumë takt, gjithçka do t'ju ecë edhe më mirë. Në planin financiar gjendja do të jetë e mirë dhe do ndiheni mjaft të kënaqur. Akrepi, gjatë ditës së sotme Hëna dhe Marsi do t'ju nxisin të përmbushni të gjitha misionet që keni pasur si pikësynim. Do jeni edhe më të organizuar. Ju që keni një lidhje, edhe pse do jeni ambicioz në punë, do i përkushtoheni shumë asaj, nuk do e lini kurrsesi pas dore partnerin. Marrëdhënia në çift do të jetë e kënaqshme. Ju beqarët nuk do mundni dot të realizoni asnjë takim të veçantë dhe do mbeteni sërish vetëm. Në punë do t'ju jepen mundësi shumë të mira të cilat do t'ju bëjnë më të njohur e më të pasur nga sa jeni. E keni gjetur tashmë çelësin për t'ia dalë. Gjendja e financave do të jetë goxha delikate për shkak të shpenzimeve të konsiderueshme që do kryeni. Shigjetari, sot do jeni shumë më të logjikshëm dhe do mendojeni disa herë para se të veproni. Nuk do t'ju trembin aspak as sfidat. Nëse keni një lidhje, marrëdhënia në çift do të ketë përmirësime të ndjeshme. Do qëndroni më afër njëri-tjetrit e do flisni me qetësi edhe për disa mosmarrëveshje të së shkuarës. Nëse jeni beqar, nuk duhet të gjeni pretekste vetëm për të shmangur takimet, pasi gjithçka do të jetë në dëmin tuaj. Në punë nuk do ndiheni aspak të kënaqur nga ato që do arrini dhe kjo do t'ju brengosë pafund. Kërkoni ndihmë në rastin më të keq sepse nuk është turp. Në planin financiar, fati do të jetë në anën tuaj dhe çdo gjë do ecë ashtu si duhet. Bricjapi, Gjatë ditës së sotme, Venusi do t'ju nxisë të jeni gjatë gjithë kohës në shërbim të të tjerëve dhe gati për t'i mbështetur përherë. Asnjë planet nuk do ndikojë negativisht në jetën tuaj në çift, prandaj çdo gjë do varet prej jush. Flisni hapur dhe mos besoni aspak tek fjalët e të tjerëve. Ju beqarët do i kushtoni më tepër vëmendje një personi që keni pak kohë që e njihni dhe do ndiheni mirë. Në punë gjithçka do zhvillohet në një kohë të shpejtë dhe as vetë nuk do ta kuptoni se çfarë po bëni. Rëndësi ka që rezultati të jetë i mirë. Mërkuri do t'ju nxisë të merrni masa dhe të ndiqni strategji të mira në planin financiar. Gjendja do të jetë shumë herë më e mirë. Ujori. Plutoni do t'ju bëjë më të vetëdijshëm gjatë kësaj dite dhe do e hidhni çdo hap të mirëmenduar. Ju që keni një lidhje do jeni më të vendosur të merrni vendime të rëndësishme dhe marrëdhënia me partnerin do përforcohet akoma më shumë. Ju beqarët do kaloni një ditë normale dhe pa asgjë të jashtëzakonshme. Merrni gjërat sa më shtruar dhe prisni momentin e duhur sepse asgjë nuk mund të bëhet me zor. Në punë do jeni shumë konkurrues dhe nuk do lejoni që dikush tjetër t'jua kalojë. Do kërkoni me çdo mënyrë që të dilni të parët. Në planin financiar do ndërmerrni sfida dhe gjërat do t'ju ecin ashtu si duhet. Peshqit, kjo ditë vërtet nuk do të jetë aq emocionuese sa ju e keni pritur, por të paktën rutina do mbarojë dhe nuk do ndiheni të mërzitur. Jeta juaj në çift do të jetë shumë e zbehtë dhe thuajse do mungojë tërësisht pasioni. Do bëni mirë të flisni sa më parë me partnerin dhe t'i zgjidhni gjërat. Nëse jeni beqar, do ndiheni të pasigurt për atë që doni të bëni dhe ka rrezik të mbylleni në vetvete. Jeta profesionale do ketë edhe disa pengesa, por me durim dhe këmbëngulje do i kaloni me sukses. Gjithsesi nuk duhet të dorëzoheni para kohe. Në planin financiar do t'ju jepen mundësi të shkëlqyera dhe do dilni nga situata e vështirë ku kishit rënë.